Kjështë gjë gjigante me mbetje inerte për gjatë vijës bregdetare në durës. Redë dy muaj më par nga Inspektoriatin Dërtimor Urbanistik, nisi një aksion për prishin e lokaleve dhe godinave një kache, për edhe shtesa palatesh, apo shkall që kishin zaptuar trotuare dhe apsirat publike në segmentin nga uraj dajlanit në plepa, ende pas kësaj periudet të gjithne për balemi me grumbu inertesh. nertesh. Kjo është zona e plajit një nga më të frekuentuarat gjithë sezonit të verës, nga mjëra pushues, Por nëse di ata për parasyve kishin një objekt, so duhet të bëjnë kujdes kur të kalojnë, pas i veqinerteve në toka dhe shumë e kurishte. Mbajtja pastër e ambientit është dhe tyrë dhe obligime të gjdoj qytetari. Ajo që vjetë re është që vërtet unis një aksion për prishin e këtyre ndërtimeve dhe kërimi në apsirave në plajsh, për pse një punë e njësur nuk përfundon me rezultate pozitive dhe i në fund të saj, njëset një punë dhe lijet për gjysëm. Zona e plajit nuk përbalet vetëm e këtë problem, shqetsimet në të janë me djetra. Afrimi i qelisë së sezonit turistik dhe neglijenca e pushtetit lokal ka këtyre fenomeneve, duke që do të bëjnë që dhe këtë vit, pushuesit të cilët frekuentojnë plajin tonë, të moskalojnë pushimet të bukura dhe të largohen më opinione jo pozitive.